Denoncimi nga organizata ndërkombëtare mjedisore Basel Action Network e ekspozoi inekzistencën e institucioneve shtetërore të cilat duhet kishin zbuluar trafikun e mbetjeve. Dokumentet e publikuara nga BAN me qendër në Basel zbuluan se prej muajsh në Kin, në portin e Nanshas, janë bllokuar 115 kontenier nga dogana kineze Fangcheng që kanë ardhur nga porti i Durrësit. Sipas dokumenteve të përkthyera në anglisht nga BAN Basel, rezulton se kemi deklarime të ndryshme nga ajo që është deklaruar në portin e Durrësit, pasi kemi të bëjmë me mbetje të ngurta. Në dokumente deklarohet koncentrat zinku, kurse nga analizat e kryera në laboratorët kinez, ka mbetje të ngurta. Por herë të parë zbulohet se duke ndjekur gjurmën e kontenierëve sipas sistemit të gjurmimit Maersk, ngarkesat nanie janë vendosur në portin e Pireut, duke nxjerr zbuluar se kontenierët janë shkarkuar në Greqi për të ngarkuar përsëri me destinacion final, Kinën. Vetingu përpoq të kontaktonte me zyren e shtypit të Maersk, me Pavel Rasmussen, për çështjen e kontenierëve në Kinë, që sipas BAN Basel kanë dalë me mbetje të ngurta, por kësaj radhe përfaqësuesi i Maersk nuk pati asnjë koment. E vendosur nën presion, drejtoria e përgjithshme e doganave deklaroi se rasti i përmendur nga BAN Basel, i dyshuar për transport mbetjesh të rrezikshme, lidhet me kompaninë zviceriane Acro AG. Si mund të thuhet që nuk dihet sa mbetje kanë dalë nga porti i Durrësit, një objekt i sigurisë lartë, një objekt i rëndësisë veçantë, ku një qytetar i thjeshtë i kontrollohet çanta shpinës se çka ka brenda? Të dhënat zyrtare nga regjistri zviceran i biznesit tregojnë se si përfaqësues të kësaj kompanie janë shtetasi Jetoni Islami dhe Sefik Ibrahimi. Prej vitit 2018, kjo kompani kryen veprimtari minerale në kërkime gjeologjike dhe shfrytëzimin e kromit në zonën e masivit të Lubotenit në Kosovë. Nëpërmjet dy degëve të saj, Acro SHPK dhe Acro GL SHPK. Acro SHPK ka si aksioner Acro AG zvicerane me 80% dhe Visar Suhodolli me 20% dhe drejtor Arjan Gjeladini. Ndërko, Acro GL SHPK ka si drejtor Kujtim Hamidin dhe është plotësisht në pronësi të kompanisë zvicerane. Vetin kontaktoi drejtorin Kujtim Hamidi për të marrë një koment për sa i përket deklaratës së drejtorisë së përgjithshme të doganave në Shqipëri. Doganat shqiptare kanë bërë një deklaratë para disa javësh për sa i përket kompanisë Acro AG zviceriane për eksportin e një produkti i cili ka ardhur nga Kosova tranzit në Shqipëri. Sipas deklaratës nga dogana, kjo çështje është referuar prokurorisë dhe kjo transfer prej 115 kontenierësh, e cila ka shkuar në Kinë, është bllokuar sepse aktualisht nuk rezulton me koncentrat zinku, por me mbetje. Nuk jeni me pjesë e kompanisë, sepse këtu del drejtor dhe agent i regjistruar, prandaj juve ju kanë lënë si menaxher për dekën Kosovë flas. A ti del se një kompani tjetër, GL, ndoshta është? Po, po, jeni GL-ja, po GL-ja është në pronësi të Acro AG, se kupton kompani mas kompanie. Se kjo është punë. Po, mirë, po, nuk ka dvej kur gjë GL me këtë pjesë që po ma përmen të, për shkak që këtë po përëm këtu në qytetin e Gjilanë. Me Zotin Arjan, mund të na vini në kontakt? E mundeni me bisedu me ato, ata e në pjesë e në kompanitë. Por Visar Suodoli rezulton bashkëpronar me 50% aksionave me Kfaik Krasniqi në kompaninë me qendër në Elbasan, Albre Kovri, e cila deri në vitin 2021 ka qenë aktive dhe ka si objekt veprimtarie nxjerrjen, përpunimin, tregtimin e mineraleve dhe metaleve, si dhe përpunimin e materialeve inerte e të tjerë. Vetingu përpoq të kontaktonte në linjë telefonike Visar Suodollin dhe përfaqësues të kompanisë Acro SHPK në Kosovë dhe Albre Kovri në Shqipëri, por deri në publikimin e këtij materiali ishin të paarritshëm. Por në Kosovë, Giovanna Sokola i ka edhe një tjetër kompani, GGSA 2019 SHPK, të cilën e kanë në bashkëpronësi me Adriatic Hoxhën. Nga të dhënat zyrtare, në regjistrin kombëtar të biznesit në Kosovë, kjo kompani është themeluar në vitin 2019 dhe si drejtoresh ka zonjën Sokolaj. Ashtu si kompania në Shqipëri, edhe kjo kompani me qendër në Prishtinë, ka si objekt grumbullimin, transferimin dhe zgjesimin e mbetjeve të rrezikshme. Nga ulëmtimi i të dhënave bie në sy fakti që pronarët e kompanisë kanë vendosur si opsion të veprimtaria e kompanisë edhe përpunimin e lëndës djegëse nukleare. Kosova nuk është e përfshirë në vendet që përdorin si burim energjie lëndët nukleare. Për të kuptuar më shumë, Vetin kontaktoi zyren e Agjencisë Kosovës për mbrojtje nga rrezatimi dhe siguri bërthamore. Në linjë telefonike për Vetin, Naser Balej konfirmoi se nuk ka dhe nuk ka patur ndonjëherë asnjë kompani me këtë licencë. I pyetur nëse ky subjekt kishte transportuar mbetje radioaktive, si mbetjet e gjeneruara nga pajisjet shëndetësore,
Bala e mohoi në mënyrë kategorike. Vetin kontaktoi në linjë telefonike zyrtarin e doganës Kosovë, Adriatik Stavilecin, për të marrë një koment për deklaratën e doganave në Shqipëri. Pyetjes nëse kompania GGSA 2019 SHPK dhe Akroag kishin eksportuar mbetje të rrezikshme dhe të parrezikshme nga Kosova në portin e Durrësit, ngelën pa përgjigje. Më herët doganat e Kosovës kanë dalë në deklaratë për mediat pas deklaratës së drejtorisë doganave në Shqipëri. Dogana e Kosovës shton se ka hapur një hetim mbi këtë çështje dhe do të shqyrtojë të gjitha rastet që lidhen me këto dërgesa dhe do t'informoj publikun. Historia e mbetjeve që po kthehen nga Singapuri ka një episod të rëndësishëm pasi nga porti i Durrësit janë nisur për në portin e Triestes, ku janë shkarkuar për të ringarkuar në anije më të mëdha. Është çështje qeveritare që prek sigurinë kombëtare të Italisë. Tashmë mbetjet me 102 kontener po rikthehen me dy anijet e MSC-s, MSC Maria Saveria dhe MSC Iren, dhe pritet se çfarë do të ndodhi me ngarkesat. Sipas gazetarit Gjergj Tanasi, kjo çështje nuk do të mbyllet me kaq, sepse është ndërkombëtarizuar dhe ka shtete të tjera që përfshihen. Jemi para një skandali ndërkombëtar. Pra kemi të përfshirë Italinë, se këto kanë shkuar në Trieste, janë shkarkuar se anijet që çojnë kontener janë relativisht vogla, 100, 200, 300 kontener dhe quhen feeders. Në fakt në këtë çështje janë të përfshirë një numër i lartë institucione shqiptare, hetimi të cilave mund të kërkojë kapacitete për burime njerëzore dhe teknologjike që i zotrojnë vetëm institucione si prokuroria e posaçme. Mendoj që një ngjarje kaq e rëndë duhet absolutisht hetohet nga SPAK-u, s'ka asnjë dyshim. Për vetin, prokuroria e Durrësit Suela Beluli deklaroi se në 16 gusht 2024 kanë filluar hetimet për vepra penale kontraband me mallra të ndaluara ose të kufizuara, si dhe për veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Mister ngelet fakti se sa titullar të institucioneve shtetërore janë në hetim për shpërdorim detyre, e cila përbën një sfidë për vetë prokurorinë e Durrësit.